Kërkues të nderuar, përshëndetje, mirë se takohemi në këtë fundjavë për të sjellur emisionin Kolazh Javor. Ky është emisioni në cilin ne sjellim përmbledhje nga edicionet të emisioneve të ndryshme të realizuara gjatë javës, ndërkohë se zakonisht ne do të fillojmë nga dita e hënë. Talentet janë njerëzit të cilve Allahu ka dhënë veçori të posaçme dhe dallohen nga të tjerët. Ne duhet të kujdesemi dhe t'i përkrahim ata sepse ata tregojnë një të ardhmë të mirë për shoqërinë. Në këtë drejtim kujdes edhe Muhamedi alayhiselam, prandaj kjo ishte tema të cilën e trajtuan Vegim Rashiti dhe Hoxhë Nisrama të hënën në misionin Nektari i Volosër. E ndjekim përmbledhjen e parë. Ku ka zbulim të talentëve? Dhe ku ka kujdes për talent, ka kujdes për kvalitetin e cilësinë. E ku ka kujdes për kualitet e për cilësi, realisht ka edhe hapësirë për përfitim për të gjithë. Nga se, në qëfë se ne vendosim si standart cilësinë, të gjithë kanë me përfitu. Talenti e zhvillon talentin e ti. Pa tjetër. Dhe ai do të të realisht përfiton edhe nga talenti ti, por edhe mundësën të jetë përfitu. Në qëfë se e kemi standart cilësin edhe i dopti përfitan, nga se bëtë motivim dhe shtytje për ta që ta ngritë nivellin e aritëshmëris e kështë mëral. Nështë në qëfë se nuk ka, nuk e kemi për kriterë ne kvalitetin, nuk e kemi për kriterë cilësin, nuk e kemi për kriterë aritëshmërin, atëra do të plëgështohet talenti dhe i zgjuari, ndërsa do të bije edhe mën gjumë i dopti dhe i, nështë ai që është pak më mrapa. Në për shambull, pejgamberi sa vrente që Ibni Abasi ishte i ri, mi po interesoj për iso qështje. Dhe pejgamberi sa pa taj zgjuarësi caktuar dhe tha, kjo djallë do tjetë nga ta që Zotë i kom jamësu interpretimin e Koranit. Andaj, dhe kështu për Ibni Abasi. Dhe i orienton të nga drejten? Jo, po, pa tjetër. I zbulon të dhe i orienton të. Për shambull, vrejti të gzejt Ibni Thabit afsi për për subhana për të mbajt men dhe aftësi për të njohur gjuhë dhe i duhej gjuha hebreje për shembull në Medinë nga se ishin me hebrejt dhe i duhej për të njohur gjuhën e tyre çfarë po shkruajnë çfarë po thonë në kuptim të komunikimit dhe i tha Zejdi më thabit i tha duhet më mësoj këtë gjuhë. Zejdi më tha për dyave kam mësuar gjuhën hebrejave. Thotë mas dyave kam pasur mësim të komunikoj me ta. Ishte talent. Andaj i tha ti e ke këtë mësoje, e mësoj dhe orientoj ti tash për këtë punë. I duheshin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai do thotë japte sinjale shoqërisë se njëri talent duhet të merr pozitur. Ai që për shembull, udhëheqje njëri namaz. Po. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme kush po i prin njëri namaz, është punë e madhe kjo. Për parën të kaluarën në namazet kryesore sikur të xhumaja për shembull Bajrami, njerëzit ka prirë udhëheqjet, kryetari shit ka dorë ka fal namazin. Po. Ata është fatkeqësisht as xhamat nuk bën, po kryesoria për para një imam ju ka ndalë. Pa. Që ka si një pjesë është i popli, pjesë është i veni. Pra ndaj nëse popli është gjami, dhëtë me kone u thecë gjami. Nëse popli është këtu, dhëtë me kone me popullin. Andaj, pejgamberi qëfar tha, je umun nëse, a karahum li kitabilla, u del imam njerëzve, aj që është talent, më i dituri dhe më i njohu, që ka njëri ma shumë të ndaj, liber të Allah Gjellewala. Në një hadith i dërguar i Zotit kishte thënë se vepra më e dashur e besimtarit tek Zoti është monoteizmi dhe toleranca fetare. Për këtë të fundit kemi folur të martën në emisionin Vepra të Dashura me Hoxhën Agim Bekiri. Ai ka sjell edhe disa shembuj kuranor në të cilët flitet për tolerancën edhe me ata të cilët nuk i përkasin feson. Po ashtu një numër i madh i orientalistëve të cilët kanë qenë të mahnitur me varësisht prej motiveve që i ka shtyrë ata të studiojnë fenë islame, si duket i kanë sjellë edhe ato përfundime të cilat janë krejtësisht të gabuara. Për arsye se ekziston një numër i madh i orientalistëve të cilët janë mahnitur me tolerancën e fenë islame që nuk ka qenë e njohur te civilizime tjera. S'ka qenë absolutisht Aztek, Persët, Aztek, Bizantinët nuk kanë qenë e njohur, më thamë, bashkjetesa me antarët e besimeve, antarët e besimeve e tjera. Dhe shto të them se toleranca është bashkjetes në paqe më atë që është ndryshe nga ti.
sidomos në çështjen e besimit. Thon këtë feja islame e pranon. Po edhe pra, më thon hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, potencohet toleranca. Thot Allahu i madhruar, la ikrahe fid din. Nuk ka detyrim, imponim në fe. Ska. Më thon në fe kur themi për fen, faktikisht nuk bëhet feja me imponim. Kështu do të ishte një përkthim i lirë. Mm-hmm. Feja nuk bëhet me imponim. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Se e vërteta është sqaruar nga e pavërteta. Nuk bëhet me dhunë, nuk është një punë që bëhet me dhunë. Ka ndaluar Allah. Dhe është një rast shumë interesant. Vjen një grua çifute te Omeri radhiyallahu anhu për të kërkuar diçka, për të lyp. Edhe Omeri radhiyallahu anhu i ofron Islamin, duke qenë halife. Mm-hmm. I musliman. Ajo nuk e pranon. Dhe Omeri radiallahu anhu, pasi ndodhi kjo rast, ajo ishte nevojtare, kjo ofroi Islamin, pasi shkoj ajo, i ngriti duar dhe tha, o Zot, unë dëshmoj se nuk ja imponova asaj fen Islamin. U frigu mos vallë, kjo mund të kuptohet si imponim. Mm-hmm. Nuk lejot, me fe nuk lejot. Njeriu është krijesë e Zotit, dhe në asnjë mënyrë nuk lejohet që të cenohet jeta e tij, pasuria e tij dhe nderi i tij. Parashtohet pyetja, vetëm për muslimanët vlen këto? Jo. Më thon feja islame ja garanton njerëzit jetën, pasurinë, nderin. Edhe në sa është musliman. Prandaj Allahu i madhruar në Kur'an e ka krahasuar vrasjen e një njeriut të pafajshëm. Pa marrë parasysh, nuk ka thënë, më thon, ka thënë Allahu i madhruar, "Wa man qatala nafsan fa ka'annama qatala an-nasa jami'a." Kush vret një njeri, nuk ka thënë musliman, është sigurt të kishte vrarë të njerëzimin. Kjo është pra toleranca islame që buron nga fjalët e Zotit, ndërkohë për edukimin trupor të fëmijëve u fol në emisionin Edukimi i Fëmijëve me Ermir Hoxhën dhe Hoxhën Ahmed Kalaja. Në kuadër të kësaj, Hoxha tha se edhe ushqimi i shëndetshëm dhe halal është pjesë e edukimit trupor të fëmijëve. Ndërkohë për kujdesin dhe edukimin e fëmijëve u fol edhe në emisionin Në shtëpinë e Profetit me Ilir Ademin dhe Hoxhën Besim Nuzi. Në kohat e mëhershme, dilte burri për të kërkuar furnizimin, pra për të ushqyer me halalin e tij, dhe gruaja e përcjellte me fëmijët në derë dhe i thoshte, i dashur, ne mund të durojmë urinë dhe etjen në këtë botë, por se zjarrin e xhehenemit nuk e durojmë dot. Domethënë më mirë të ulet deri diku, domethënë ai niveli i mirëqenies në familje, mirëpo ushqimi është i fituar në rrugë të lejuar. Kjo është rëndësishme, domethënë. Mm-hmm. Pra nuk është thjesht mos çojmë mish deri ke shtëpia. Nuk është thjesht mos çojmë alkol tek shtëpia. Kjo është çështje tjetër e mbaruar brenda muslimanëve. Por ai ushqim që kemi siguruar mënyrë të fituar në rrugë të ndeshme. Në rrugë të ndeshme, siç thotë populli me djersën e ballit. Në momentin që ne do të sjellim në familjen tonë një ushqim i cili është i fituar ndeshmërisht dhe që është njëkohësisht dhe halal i mirë, kemi bër, si më thon, kemi bër bazën. Normalisht edhe kjo është pjesa e asaj përgjegjësisë për cilën prindi do t'japë llogari përpara Zotit se si është kujdesur për shëndetin e fëmijëve të tij. Dhe kur flasim për shëndetin e fëmijëve, duhet të kuptojmë tre gjëra të rëndësishme. E para, ta ruajmë fëmijën nga çdo gjë që është, domethënë, nga çdo gjë përpara se të vinë smundjet, që do të thotë një kontroll i përgjithshëm, i përhershëm, analizat e përhershme që janë, si më thon, periodike, cilat na tregojnë se si është ecuria e organeve në trupin e tij, se si është ecuria e dhëmbëve të tij, si është ecuria e problemeve që mund të ketë me gjakun, konstatime të ndryshme të parazitëve etj. Gjitha këto janë të rëndësishme. Pra përpara se të vim tek smundja dhe përpara se të vim tek problemi, plotësimi i kushteve që do të thotë një ambient i ngrohtë, do të thotë se nuk do të kesh më nevojë të shkosh tek doktori për rastohje. Prindi i mirë, domethënë, ose prindrit e mirë janë ata të cilët vazhdimisht kultivojnë tek fëmia atë merakun, si më thon, rrezikun, të keqen që sjell për jetën
le të themi për shembull alkooli. Do të thonë fëmijës i jepen argumente shkencore, fëmijës i jepen argumente nga jeta se çfarë ndodh me këta njerëz, se si është e ardhmja e këtyre njerëzve, e morali i këtyre njerëzve, ekonomia e këtyre njerëzve, dëmet shëndetësore që sjell për trupin, në mënyrë që fëmia, do të thonë nesër pas nesër kur ti bëhet një ofertë për alkool për shembull, ai e din shumë mirë, i kujtohet përveç pjesës që është haram, përveç pjesës që Zoti hidhrohet nëse e bëjmë një akt tillë, kujton smundjet që mund të vinë për kësaj gjë, kujton dëmin mendor që sjell konsumimi i alkoolit dhe vet fëmia distancohet. Ne duam domethënë që të arrijmë me fëmijët tan që gjërat e rrezikshme që kanë bënë me shëndetin dhe me fizikun e tij, ai të jetë i aftë të eliminojë, pavarësisht se shoqëria në një moment caktuar mund t'ia ofrojë, pavarësisht se situata dhe rrethana të caktuara mund t'ia ofrojnë. Pra vet fëmia rritet me atë ndjesinë që jo, unë nuk e marr. S'ka gjë se nuk është babi, jo, nuk është problemi i babit, po unë vet nuk e konsumoj. Dhe Allahu Azza wa Jalla ka sjell ajet kuranor me cilën na ka përkujtuar se njeriu duhet të kënaqet me atë që Allahu Azza wa Jalla i çon dhe sepse mashkull apo femër është në dorën e Zotit. Pra, se çfarë i lind gruas dhe çfarë sjell ajo në jetë është në dorën e Zotit. Por ne themi që profeti ka mbajtur prehërin e vet, meshkuj dhe femra. Ka mbajtur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, transmetohet se ka mbajt vajzën e një prej vajzave të sahabëve. Madje e di si e ka mbajt. Çunë ti ndoshta se bën këtë gjë. E ka mbajt në atë kohë nuk kanë pas si janë sot pampersat me cilat por i vinin nap për urinën, po ajo napën shpeshherë mund ta deportonte. Duke e mbajt profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo ka urinuar në prerin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por Enes ibn Malik, i cili ka shërbyer profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam për 10 vite, thot, më niste profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam për të kryer ndonjë punë, thot, unë shkputa, thot, ikja për të mbaruar punën ose porosinë e profetit harroja gjatë rrugës me lojrat e fëmijëve, thot, kur vite pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur nuk më ka thënë pse se bëra këtë gjë. Por mbledhatonte kokën, na ledhatonte ne si fëmijë, edhe ikte. Kur nuk më qertoi duke të më thoshte, hajde këtu pse se bëra këtë gjë. Sa herë në ditë unë me fëmijët e mi ose ti me fëmijët e tuaj, ju themi me këtë shprehje, pse e bërë këtë gjë? Pse se bërë këtë gjë? Nga ana sociale, sociologët e komentojnë këtë gjë që është tepër e rëndësishme. Fëmija është fëmijë. Prandaj ai na ka porosit. Na ka porosit që ne të lozim me fëmijët. Ka thona, la i buhum se ban. Pra të lozni me ta 7 vitet e para. O alimuhum se ban, dhe ti mësoni ato 7 vitet e dyta, o sahibuhum se ban, dhe në periudhën e tretë, nga 14 deri 21 vjeç, pra nga 15 deri 22, pra të ti shoqëroni ata. Pejgamberi sa sëllëm ju a jep të dorën se cilit për tyre. Nuk shkonte që ti përshëndeste nga larkë. Kush prej nesh kur futet në xhami ose kur i takon fëmijët rrugës, kur ata janë duke loz, ju i jep dorën që të gjithë dhe i përshëndet dhe i pyet. Kush prej nesh do të pranonte që në tavolinat tona të rëndësishme, që të uleshin fëmijët në të njëjtën tavolinë me ne, jo, do të ulen paria me ne. Pra duhet kemi disa parime të cilat i kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe për këtë ai pati sukses. Se i jep të rëndësi detajeve të vogla që cilat janë të vogla për ne, po për fëmijën janë të mëdhaja. Ai fëmia në botën e fëmijës, pra profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam shkrihej me ta në botën e tyre. Nuk qëndronte me ta sikur të ishte mbret. Por ai shkrihej sikur të ishte në botën e fëmijëve. Jetonte me ta sikur të ishte në botën e fëmijëve. Edhe pse ishte përkrah e Ebubekrit apo Omerit, apo ishte për krah shokëve më të lartë të tyre apo delegacioneve. Ai bënte rolin e vet. I tillë pra ishte profeti i Zotit Muhamedi alayhi salam me fëmijët. Vazhdojmë tutje me kolazhin javor. Një ndër tiparët të pedagogjisë së të dërguarit alayhi salam ishte edhe edukimi i përgjithshëm. Kjo tematikë u trajtua në emisionin Pedagogjia e të dërguarit me Vegim Rashitin dhe Hoxhën Enes Goga. Ndërkohë për disa ngjarje të tjera historike që karakterizuan muajin Muharram sipas kalendarit Hijri u fole në emisionin Kalendari Islam me Hoxhën Mustafa Tërniqi.
si karakteristike parë, apo në mesin e këtyre karakteristikave që kanë të bëjnë me tiparet e pedagogjisë të dërguarit Alisam, është pikërisht ky tipari i tipari general. Do të thotë tipari që pedagogjia e pejgamberit Alisam ishte gjithëpërfshirëse. Nuk ishte e pjesërishme, nuk ishte selektive. Do të thotë çka kemi për qëllim kur themi karakteristik gjithëpërfshirëse. E kemi për qëllim të themi se pedagogjia e pejgamberit alayhis salam nuk ishte e kufizuar në aspekte të veçanta. Ato ajo ana teorike, të cilën e ka ligjëruar Muhamedi alayhis salam, nëse kështu mund të shprehem. Ajo ishte realiste nga se prej as deri në zh, ajo ka qenë reale dhe është jetësu praktikisht po, në jetën e njerëzve në përditshme. Po, nuk ka për të praktikuar. Pikrisht, domethënë, prandaj ne po themi, unë e përdora këtë nocion, nocionin realizëm. Do të thotë, metodologjia edukative e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte metodologji edukative realiste. Nga se ka shumë metodologji, ka shumë shkolla, ka shumë filozofi, ka shumë ide, mirë po kur e shqojmë në anën praktike, e shojmë se ato asë një herë nuk janë jetë cun jetë. Ato kanë betë vetëm në sirtare. Kanë betë në teori edhe kanë betë shkruara, si thuet, e zeza në të bardhen. Ndërsa, kur të kemi të bajmë me metodologjin, nëse mund të shprejmi gjusisht me filozofin, e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Në aspektin edukativ, në aspektin pedagogjik, kemi të bëjmë me një metodologji edukative realiste. Më i zgjedhuri nga ju është ai i cili është më i miri për familjen e tij. Do thotë më i miri në mesin tuaj, më i zgjedhuri në mesin tuaj është ai i cili ka arritë në radhë të parë të jetë më i miri për familjen e tij. Pra raportet me të tjerët fillojnë duke filluar nga familja. Pikrisht, nga se këtë standarde vendosi vet ai sallallahu alejhi wasallam. Dhe këtu tani ne e shohim personalitetin e tij. Për shembull, sa njerëz cilët kanë provu me filozofinë dhe idetë e tyre, të ofrojnë të tjerëve edukim, të ofrojnë të tjerëve ngritje shpirtërore, mirë po kur i shqyqojmë ne ata në jetën e tyre private, në raportet e tyre, qoftë me familjen, apo qoftë me të tjerët, e shohim se ka një diskrepancë, ka një dallim të madh mes asaj çfarë ata kanë shkruar, apo mes asaj çfarë ato kanë qenë bindjet e tyre dhe mes asaj çfarë ata kanë jetuar dhe si kanë jetuar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ka dërguar letrat sundimtarëve të kohës, perandorëve të kohës, mbretërve të kohës, kjo ka ndodhur pikërisht në vitin e 7 hijretit. Me një herë pas marveshës që u arrit me Kurejshët në Hudejbije në vitin e 6, pra nuk kishë 10 vjet armë pushim mes tyre dhe Kurejshëve. Undje i lirë, kishë një lojë dhe më thënë hapsire më shumë tani, që nëse Kurejshët nuk marrin vesh, atëherë të dalim jashtë Kurejshëve. Dhe nuk ka bërë gjë tjetër, vetëm se ka zbatu ajetin kuranor, ku Allahu i madhërisëm thot, wa men ahsanu qawlan mimmen da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. E kush e ka fjalën më të mirë se ai person, domethënë kushdo që prit, kush e ka fjalën më të mirë se ai i cili fton në rrugën e Allahut, punon punë të mira dhe un jam dhe thot që un jam prej muslimanëve. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pa që paria e Kurejshëve nuk e pranuan Islamin, nuk donin të pranuan Islamin, madje e luftuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe Islamin, atëherë patjetër që do dilte domethënë jashtë Kurejshëve dhe do dilte madje jashtë dimensionit gadishullit arab. Islami i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk erdhi nga vetqenia e Muhamedit, por erdhi nga Allahu subhanahu wa taala. Zbriti Xhibrili me Kur'anin, zbriti Xhibrili me mesazhin nga Zoti i Madhërisëm që njerëzit wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dhe ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed për gjë tjetër, por vetëm mëshirë për jo për arabët, për mbar njerëzimin, për arabët dhe jo arabët, për të gjithë racat njerëzore. Atëherë nuk bëri gjë tjetër vetëm se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam u dërgoi letra, o njerëz, pranoni që Zoti ju krijoi, pranoni që ky Zot u adurohet, pranoni në shtrimin e Zotit tuaj, jo në shtrimin tim. Kjo është më e bukur këtu dhe kjo është urtësia më e madhe. Nuk kërkojë ti mbaje mbretërinë tënde, unë nuk të sundoj. Ti mbaje sundimin tënd, unë nuk kam se ti mbreti yt. Ti mbaje popullin tënd. Nuk thotë që me pranimin e Islamit nuk do të jesh më ti i pari.
Ti mund t'jesh pra përsëri i pari, por nëpërmjet asaj që ka zbritë Zoti, ka pasur për atyre që kanë pritur mirë, por se kanë besu. Ka pasur për atyre që kanë pritur dhe kanë besu, kanë pasur për atyre që as e kanë pritur, as e kanë besu. Të treja kategoritë, pra të gjitha llojet. Për shembull, kemi Herakliun, i cili e priti letrën shumë mirë. Ja dha fillimisht guvernatorit të Busrës, Busra në Sham. Ai pasaj e çoi me fjal Herakliut. Herakliu kur e lexoi, i mblodhi ato parinë vet të parte, domethënë të parte kishës, i mblodhi, tha, "La ka erdhur kjo letër nga një person që ka formuar shtetin atje, quhet Muhammed, është i dërguar i Zotit, madje është shprehur qartas. Unë e prisja që të dilte një profet, por s'ma merr të mendja të ditë në atë zonën atje, nga pjesa e Mekës dhe ka shkuar pasaj në Medinë, që është e Gadishullit. Dhe ka fol shumë fjalë të mira. Mirë, po më vonë zbrapsur." Shikues të nderuar, jeni duke u shoqëruar me emisionin Kolazh Javor. Do të kalojmë tani në ditën e premtë për të sjellë një përmbledhje tjetër që vjen nga emisioni Drejt për Drejt për te Cicërimes. Aty me Hoxhën Ekrem Avdiu kemi folur për vlerën e madhe që kanë dietarët, ndërkohë u fol edhe për vdekjen e dietarit të mirë njohur të botës islame me preardhje shqiptare, Shuaib Arnauti. Po, s'ka dyshim se vdekja e cilit do të dietar është humbje për muslimanët. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë se Allahu nuk e largon diturin prej njerëzve duke e rëmbyr atë, duke e kapë dhe duke e largu kështu, mirë po Allahu e largon diturin prej njerëzve kur i bën dietarët që të vdesin e pastaj të mos mbeten dietar, e njerëzit kanë nevojë për dietar, e ignorantët do ta zonë vendin edhe do të përpiqen me arrit autoritetin e dietarëve, ata pyeten, e japin përgjigje pa dituri dhe e çojnë edhe veten edhe ata që i pyesin i çojnë në shkatërrim ose në humbje, në lajthitje. Dhe vdekja e dietarit s'ka dyshim që është humbje për umetin në përgjithësi. Vdekja konkretisht e shehut, e muhadithit, e dietarit Shuaib El Arnauti, s'ka dyshim se është humbje për umetin islam në përgjithësi, duke e patur parasysh kontributin e madh që e ka dhënë me dekada të jetës së tij. Njerëz nga bota akademike e kanë fjalën, nga bota akademike e studimeve islame, e dijeve islame, gati që nuk kishlon kush që ka llogari posaçërisht në Twitter, se atë e përcjellim më tepër, që nuk e kishte përmend vdekjen e Sheikh Shuaibit. Më shkoi mendja që mundet me qenë shumë e natyrshme që jo të gjithë ata njerëz e kanë njoft personalisht. Por besoj që se të gjithë luteshin, besoj që u ka mjaftu ajo njohje, ajo që ka kanë ditë për te prej së largu, që ka qenë njëri që i ka shërby fes islame, u ka shërby shkencave të hadithit, i ka shërby trashëgimis kulturore dhe akademike islame në kuptimin e recenzimit edhe verifikimit të shumë librave të hadithit. Në thotë, nëse mbledhen, dalin një bibliotek e madhe shumë, që pa punën e Sheikh Shuaibit, po flasim për parametra njerëzor gjithsesi, pa punën e Sheikh Shuaibit, Allahu i mëshiroft, ato libra nuk do ta kishin vlerën që e kanë. Veprat e çojnë atje ku nuk e çon prejardhja, kjo është më pjesë e hadithit të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë men batta e bihi ameluhu lem yusri bihi nasabu, atë që vepra e tij e kalon mbrapa prejardhja nuk e çon para. Unë veç e kom thonë në kuptimin e kundërt, që realisht veprat e qojnë njeriun, edhe shumë e vërtet, veprat e qojnë njeriun atë ku nuk e qonë prejardhja familjare, ose fama e familjes, ose e babës, ose e gjyshit, ose e kujdo qoftë. Ndalmi dhe pak tek çështja e dietarëve, gjithashtu i përmendet edhe dy dietarë tjerë, Sheh Albanin dhe Abdulkader Arnautin, i keni takuar këta dy dietarë ju? Më thonë drejtën, Sheh Albanin nuk kam pas rastin me e taku. Edhe është prej gjonave që në një farë mënyrë më kam bet marak, se elhamdullat për këtë moshë që e kam, kam taku bukur shumë djetarë të mëlej, që një pjesë e madhe tash jenë bo për rahmet, sigur se thonë. Por, në mesin atyune që më kam bet shumë marak me e taku, është djetari Muhammed Nasiruddin Al-Albani. Edhe pse kam shokja dhe miqë, disa për i tyri janë edhe matri se onë që e kam pasat në derë me e taku edhe me ndajt me te. Sheikh Abdulkader Arnautin e kam taku.
Shkues të nderuar, vazhdojmë tutje me kolazhin javor, tani do t'ju sjellim edhe për mbledhjen e fundit që vjen nga emisioni Zëri i Arsyes, me që rast kishim të ftuar hoxhën, respektivisht doktor Sedat Islamin, me cilin kemi folur për femrën në familje dhe për të drejtat dhe meritat që ka ajo dhe roli i saj në familje. Kështu në një ajet tjetër kuranor, Zotin a thot, ja e juhennas, inna khalaknakum min dhekerin wa untha, wa gjaalnakum shuubën wa kabaila. O ju njerëz, ne ju kemi kryuan nga një mashkull dhe një femër, dhe prej tyre ju kemi bërë fise dhe popoj. Pra, ne si njerëz që jetojmë sot dhe e vazhdojmë dhe kultivojmë në të njëjtën kohë lojnë njerëzor, ne i detyrohemi të dy gjinive. Pra, edhe mashkullit do të ishte e mangët patjetër, do të ishte pamundur, nuk do të mund mbijetonte Ademi alayhiselam, nuk do të mund mbijetonte për këtë shkak Zoti krijoi edhe Havan. Madje i nderuar është ligj prej ligjeve të Allahut te bareke ve teala që krijoi në çift. Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. I madhruar qoftë Allahun, i cili ka krijuar çift nga ajo që mbim prej toke, prej jush, prej njerëzve, dhe prej asaj që ne nuk e dim. Femra gëzon të drejta në familje. E para dhe më rëndësishmja është që femra duhet të trajtohet me dinjitet. Ne më herët bëm disa shpjegime për kitazi me pozitën e saj në përgjithësi në fe, por në familje femra është ajo që meriton një respekt të veçantë. Allahu te bareke ve teala në Kur'anin famëdh na ka porositur që ne të çojmë jetë të mirë me gratë, wa ashiruhun bil ma'ruf, dhe çoni jetë të mirë me gratë, kaloni jetë të mirë me gratë. Allahu te bareke ve teala dhe Muhamedi alayhi salatu sallam na kanë mësuar që në raport me gjinin tjetër, me femrën, të jemi të mirëselshëm. Gruaja duhet ta ketë parasysh që ka obligime kashi burrit, e para që t'ia ruajë nderin burrit. Nderi është gjëja më e shenjtë. E dyta që t'ia ruajë pasurinë e burrit, pra nuk bën që ta keqë përdorë. E treta është që gruaja të mundohet me tërqenjen e saj që t'i shërbej zgjidhjes së problemeve. Duhet jemi të drejt për drejt. Mm-hmm. Nuk ka familje që nuk mund të ketë ndonjëherë ndonjë problem, ndonjë fjalosje ose ndonjë problem, mos pajtim. Dhe nuk është zgjidhja duke kërkuar shkurërzimin, duke kërkuar divorcin. Shkues të nderuar, kjo ishte e tëra për emisionin e sotëm Kolazh Javor. Ne i falenderojmë që na ndoqët, mirëmbeçi. Na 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 na.